i cilëson demokratike, por kurse si protestat nuk duhet të degenerojnë në dhunë. Kështu shprehet ambasadori i ri i Italisë Alberto Cotillo, pakor para se opozita të dalë në shesh për protestën e dytë kundër qeverisë. Le proteste sono parte della vita democratica. Protestat janë pjesë e demokracisë dhe jetës demokratike të një vendi. Mjafton që ato të mos degradojnë dhe të shkojnë drejt dhunës, pasi kjo është një përgjegjësi opozitës dhe këto duhet të kenë parasysh se i duhet të përmbajnë ligjeve. Protestat deri në momentin që nuk janë të dhunshme, nuk e dëmtojnë imazhin e Shqipërisë në Europë. Për integrimin evropian, Cotillo thekson se reforma duhet mbyllur në kohë dhe me konsensus nga palët, duke u bashkuar dhe apelit ambasadorëve të SBA-s dhe BE-s se pastrimi i sistemit të drejtësisë duhet të jetë primar. La riforma della giustizia è stata individuata dalla Commissione Europea. Sistemi drejtësisë pa element korruptiv është një sistem që të gjithë duan, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës e deri në Europë. Prandaj pastrimi i sistemit të drejtësisë nga elementet korruptiv është një proces që duhet të konsiderohet normal dhe demokratik. Rruga për në Europë është shumë e vështirë dhe është e përbërë nga reforma shumë domethënëse dhe të thella që kërkojnë impenjim të madh nga vendet që mund t'i kryejnë. Prandaj kërkojnë angazhim. Nuk janë reforma që mund të bëhen nga njëra pjesë politikës. Prandaj duhet gjetur gjuha e përbashkët për kalimin e tyre. Ambasadori italian i bëri këto deklarata nga Shkodra, qyteti i parë ku bëri prezantimin zyrtar pas Tiranës.